أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Falëndërimet dhe lavdërimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, i cili na krijoi në formën më të bukur dhe na udhëzoi në fenë e vërtetë dhe të vetme të pranuar në fenë islame. Salavatet tona, përshëndetjet tona, qofshin mbi vulën e pejgamberisë, të dërguarit të Allahut më të zgjedhur, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij dhe mbi gjithë muslimanët të cilët do të ndjekin këtë rrugë deri në ditën e gjykimit. Mysafir të nderuar, ne sonte këtu jemi të tubuar me një qëllim për të përkujtuar ditëlindjen e njeriut më të zgjedhur që ka ekzistuar dhe ka ecur mbi rruzullin tokësor, për të manifestuar ditëlindjen e vulës pejgamberisë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ai i cili erdhi për të na mësuar fen, i cili erdhi për të na nxjerrë prej errësirave në dritë, ai i cili erdhi për të rregulluar çdo problem të cilën mund ta kenë njerëzit në vetvete, në familje dhe në shoqëri. Sot botës i mungon një personalitet i cili do t'i udhëzojë njerëzit dhe do t'i udhëheqë në rrugët e udhëzimit. Andaj, me të vërtet, sot botës i mungon një Muhammed i cili do t'ua tregoj të vërtetën dhe t'ua qartësoj të mirën prej të keqës. Prandaj, edhe ne kemi organizuar këtë ligjerat që të mësojmë sa do pak për këtë personalitet madhështor, sepse si kur njerëzit të këshim pas pjesë të jetës vetë, jetën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk do të kishim këtë gjendje të cilën jemi sot. Po fatkesisht, ne model të jetës kemi marë atat më të devjumit. Ne kemi marë model jetë atat cilët vetë jetën e vetë e kanë ersu. Ne dojmë të shohëm me syt e atyne të cilët vetë syt nuk u shohën. Andaj, inshallah o ta'ala, ne të mundohemi çdo njani prej nesh, sa do pak të fusim një pjesë të jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në për familjet tona. Unë kam thënë dhe do të them përsëri, asë një shtëpi nuk guxon të jetë pa asë një libër e cile trajton jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ne në për shtëpi tona nuk kemi libra në cilët trajtohet jeta, biografia, personaliteti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ato shtëpi do të jenë të varfra, jo në aspektin material, po në aspektin e dijes dhe udhëzimit. Inshallah taala ne të kemi pra parasysh vazhdimisht që në jetën tonë ta kemi pra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe shpresojmë që kjo ligjërat mbi jetën e tij të jetë një pjesë e asaj drite të cilën i nevojitet shoqërisë tonë. Tash në vijim do të kisha dashur që me xhlisin ton ta përshëndet pra referenti i miftinisë së Shkupit, Hoxha Joni Sarajt Molla Arhani, pastaj do ta prezantojmë edhe mysafirin ton, të cilin e kemi pra enkas këtu mysafir me ne sonte. Shëndetjen e ngrohtë të Islame, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë Allahut e lëshërë që ofshin mbi ju dhe mbi gjithë ne. Është vërtet se këtë javë, këtë muaj, këto net, këto ditë, anë e kanë botës, anë e këtu në vendit tonë, kemi kremtuar këtë javë, këto ditë, këto net, lindjen e njeriut, më të ndryquar në fëtyrë të tokës, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, dhe zotit që këto festime kur mos të ndalen, sepse njeri ju më meritor që gjithmonë të përkutojnë është pejgamberi jonë alaihi sallatu sallam. Edhe sot e prave të kemi ndjerë dhe të rëzim që të ndajgjëmë pra mësafirin e ndërua që pas parë të prezentojnë po gjë ndërua që dhe në të të rëzim. Gjemati ndërshëm, pra mysafir, sonte ashtu siç e patëm pregadit edhe një përshkrim për biografin e profesorit ton,
profesori Fahreddin Ebibi është nga Kumanova, ka kryer pra magjistraturën dhe doktoraturën në shkencën e hadithit, është pra profesor i hadithit dhe dekan në Fakultetin e Shkencave Islame. Ka punu në një sër librash, dikun të 15 libra unë sa gjeta do thote ti shënoj, po ndoshta ka edhe ma tepër të cilët i ka shkrujt, ku ndoshta kemi ne njerës të cilët ndoshta 2 libra si ka ledzu, po nisën debate, kurse profesori 15 i ka shkrujt, ndoshta edhe ma tepër, një numër të madh të librave të hadithit, si që janë Sahihu i Buhariut, Suneni e Budavudit, Muwatta Imam Malikut, profesori ka qenë pra pjesmarës në përkthimin e këtyre librave në gjuhën shqipe. Dhe nëse fillojmë, pra të numërojmë aktivitetet të bëmat dhe veprimtarit e profesorit, do të kishim ngel pra një me orë këtune, por që ne mës me zgjatë shumë, pra më tepër folin veprat se sa fjalët, andaj ne kemi nderë, ne do të kemi nderë që sonte pra të kemi mundësin të ndëgjojmë profesorin të cilin unë e kam pas profesori hadithit, pra profesor i cili është vazhdimisht në shërbim të fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ne pra në saje të këtyre profesorve e kemi tek ne pra dijen bi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe vazhdojmë pra ta trasojmë të gjeneratat e ardhshme, e inshallah taala sot ne të përfitojmë pra prej profesorit të nderuar në lidhje me temën të cilën e kemi caktuar pra mbi jetën e pejgamberit tonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe ta shoftoj profesorin na merr fjalën. Pra. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد يقول الحق سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين صدق الله العظيم فيلمشت برشندس إمام اندروار شابان افنديون جلسة سيادة برفاتسوسن برقاسش رفرنتين مفتنين سشكوبت kolegët e mi të cilët janë prezent, dhe ju xhamat shumë të respektuar, assalamu alaikum. Faleminderit që u përcaktuat të jemi ne këtu, jo për t'ju kallëzuar nasihat, për arsye se i keni punëtorët, i kemi studentët tonë me të cilët krenohemi, ma mërmenja që emanetin cilën e kanë pranu, do të krinë me nderë, me për kushtim, por ajo që unë jam sot këtu është një nderë për mu që i kemi bashkarisht në përpjekje për të prezentu ose për të aprek një segment të cilin paraprakisht imami e preki, kemi të bojmë me një krijes shumë gjigante, jo e modhe në trup, po e modhe në veprimtari, e modhe shumë me histori, e modhe shumë me aktivitet. Prandaj, jemi pra në nënbekimin e një dite shumë të bekume për neve muslimant, respektivisht edhe natën e saj, kur dita që shkoj edhe nata ku jemi, neve muslimanve në bartin në një periudhë të hershme të historisë të lavdishme. Në këtë natë ose në këtë ditë, para se disa viteve në shekullin e 7, para 14 kusur shekujve, Allah Gjellëshanuhu i dha leje dritës nurit pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam me ardhën në realitetin tonë, në tokën, si përfaqe tokës, kurse në botën e shpirtnave, është një histori e veçantë.
Çka nuk mund ta kuptojnë tjerët, përveç muslimanët e kuptojnë atë. Tjerët nuk e kuptojnë. Në pyetjen kur e kanë pyet pejgamberin sallallahu alejhi vesellem, po folën pejgamberi mos e është bë burr, mos e ka filluar me komunikuar me xhamat. Shpesh herë dashamirët e kanë pyet kush je ti, ka thonën ana da'watu abi Ibrahim. Thotë unë jam lutja të cilën Ibrahimi, baba jon, Ibrahimi thotë e kishte bën rastin, ju kujtohet në histori kur Haxhere me gjithë birin e vetë Ismailin kishin shkuar prej Palestinës sotshme, diku në fell atje poshtë, ku na sot e dim që është qabja Mekja. Dhe në momenti kur kishte lënë Ibrahimi a.s. familjen e vetë, ishte kthyer dhe e kishte bën një lutje. Lutjet janë gjata, po në përmendat ka thënë, Allah, këtë vend bekoje. Kaq. Këtë vend bekoje. Mas shumë shekujve, këto mos të gabojmë se ndoshta nuk kemi fakte shumë gjalla se sa është periudha kohore distanca prej Ibrahimit e aterit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, megjithëse ka mendimet historianëve, por mund të jenë vërteta, mund mos jenë vërteta. Ju thojmë se janë një numër i viteve të shumta, një distancë kohore prej Ibrahimit alayhi salatu wasallam e aterit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu e pa thonë pejgamberi një fjalë, pra unë thot jam bereqeti i lutjes së Ibrahimit. Në Tevratin e Musës alayhi salatu wassalam, në Sifrët të Tekwin, sikur na musliman që e kemi Koranin ndarë me gjuze, edhe ai ndahet në ato gjuze të veta, pjesa ose ajeti 21 thot kështu: Ja ar-Rabbu min Sina wa ashraqat fi sa'ir wa tala'la' fi al-faran. Thot erdh Zoti në Sina. Ju e dini se ai ky vendi i Sinait, neve muslimanëve na përkujton një pejgamber gjithsesi edhe ai me peshë të veçantë prej grupit Ulul Azm, Musa alayhi salatu wassalam. Sinai sot është në kufi me shtetin Sion, me jahudit dikun atje, pjesë e Egjiptit. Unë kam pas ndërën dhe fatin që ta bajnë zjarët atë vend. Në atë vend, Allah i Gjellëshanu ka falë vetëm gurët zi. Gurët zi. Dhe në të farë hapsire, nuk e di se sa kilometra ashtë, po dikun 500 kilometra pikajarës, Sini nuk qef të tërsen përvecë se gurë. E që nartë lartësit nartë një kodër, ku anë Sinai, e ka që Allah Gjellëshanu një bim prej asaj kohë. Asë nuk ashtë rritë, asë nuk ashtë shtu, e asë nuk ashtë tha. Nuk ta mërmenja se mundet me imbjetu në atë ekstrem vend. Së mundet. A më kurdo Allah Gjellëshanu mundet. Prandaj, erë nuk ka, frit nuk ka, madhësin nuk ka, zvoglim nuk ka, tharje nuk ka, nuk shtuat nësë një vend botës, janë përpjek me shumëzuat, vetë që ati ka nejtë. Dhe kjo neve në lidhë se Musa a.s. kur Allah Gjellëshanu vë Gjellëgjelaluhu, kishte komuniku me Musën, forme e komunikimit nuk është me rëndësi për neve se si. Anë shumë lehtë për Allah në Gjellëshanu, dhe kja është fakt se ka ndodhë. Edhe jasë briti të vratin në dhenë. Thotë, ajë rukëtimi i shenjtë filloj prej këti vendit që ojtër Sina. Edhe zbriti të vratin është një shëriat, një legislacion, një paket normash, regullash, ligjesh, të cilët kanë vazhduhën për Beni Israilt. Kjo është piknisja e shëriatit në kuptimin e plot fjallës si form organizative, form juridike e ndërtuar për të vazhdu jetën poplë. Maherët nuk ka pas shëria, ka pas fletushka, suhufe, ka pas ati këto udhëzime, ilhame, porosi të Allah Gjellëshanu, në sukur shka është periudha e Ademit alayhis salatu wassalam,
E Nuhit alej salatu salam, e shumë, shumë pengamerdhët e tjerë. Mirë po, në atë formulimin si shëriat, është se eftet të vratë. Dhe Musa alej salatu salam, kër e thotë këtë fjallë, unë këtë e kam ledzuhën në gjuhën arabe, këtë tekst, kurse është i përkthim gjuhën angleze, është i përkthim gjuhën latine, a komunikimi a konë gjuhën, Allahu alem çfarë gjuhë ka qenë Musës, po me siguri ka qenë gjuha e Beni Israilve, Sirianie. Gjuhë e cila sot nuk ekziston, është sikur gjuhën latine e cila përdoret vetëm në një sferë, në një fushë saktunë në mjekësi. Zatën edhe mjek nuk din me fol gjuhën tjetër, veç gjuhën latine din, ti shkruan hapën, gjuhën latine. Ama nuk është gjuhë, çka bisedohet. Nuk është me rëndësi kjo. Me rëndësi se teksti, porosia në kamrin eve. Edhe thot, erdh Allahi, erdh Zoti në Sina. Dhe thot, e zhvriti të vratit në Sina. Për njës të vratit ka zhvrit Zoti, ka ardhën poshtë, porosia, fjala, urni ati. Thot, wa ashrakat fi Sa'ir. Fjala Sa'ir, është emri i moqëm, i hershëm, i vendit të quajtë të sot Palestin. Si dhe mos vendi Bejtul Lahm, këto sot i thujmë Betlehem. Ose teritori, vendi në cilin ka jetu, fshati Nasira, ku është lumi Jordan, emri në ka Jordan. Ma shkurt teritori, vendi ku ka jetu, Isa a.s. Thot, wa ashrakat, fi Sa'ir. Wa tala'la fi al-Faran. Fjala la'la arabisht do të thonën valon, flamuri kur valon. Erdh Zoti në Sina, shëndriti në Sa'ir, tara'ra tala'la pra fi al-Faran. Emrin i moshëm i Mekës. Historianët thonë se Faran bëhet fjalë për një kodër, për një vend, për një mal afër Mekës. E cila është ajo? Eshi ma vonë vend korona dhe i mushan, thotë, Bismillahirrahmanirrahim, wa tini, wa zejtuni, wa turi, sinine, wa ha, dhe lbele, dil, emin. Që këtë tekst të të vratit vend e konfirmon Kurani. Wa tini, wa zejtuni, është i njoftën, njithë botën, veni maj populum me fiqa dhe me ulli, ka qenë në teritori pjesa ku sot quhet Palestinë, e që ka jetu në teritor Hazreti Isa a.s. Prandaj, edhe këto di loj bimësh, Allah i bekoj. Edhe Allah u përbetu në këto, boni bijen këto, tha vëtini, betohëm në fiqin, e në atë që Allah i Gjellëshanu betohët, tjenit sigurët se dam zolom për asaj nuk mundet me pasë. Vë zëjtë unë edhe të ulliri. Janë di redimente, di bim, di prodhime, cilët janë të bereqeqme. Fryti i tyre është shumë i bereqeq. Por ndoshta nuk e ka qëllimin këto në por pikrisht për fiqin edhe për ullirin. Se gjuha arabe e ka një gjuhë të, ka shumë gjuhë. Ka gjuhë të komunikimit, gjuhë të kuptimit. E thot kështu nën kuptohet diçka tjetër. Po pe morëm edhe atë gjuhën që drejt për drejt shifët. Ashtë fakt se fiqa është i dobishëm si ushqim. Edhe shumë të mirë Allah Gjellesha në kalon ta. Edhe u liri gjithashtu. Në të gjitha formët është i dobishëm. Sikur fiqin, e hatë njohëm, pa pjek është i mirë. E hatë pjekt është i mirë. E hatë zbutëm është i mirë. E hatë qullist është i mirë. Këtë fazët është i mirë. Dhe këto thot, qëta shka në interesën neve, një kombinim, bëhet një rjetë, bëhen tre vendet qenjta të lidhen, Sinai, të cilët i paraprin të vrati bashkë me Musën, Palestina, e cila përfaqësohet me Isën dhe me Kutsi Sherifin. Hadhel Beledil Emin, me Keja, e cilë e ka të gjitha begatit e Allah Gjallëshanu në ta. Për të njësë me i numruhun, do të na do të shumë kohën e dhe. Ndo shta, historian nuk kanë mund me e përcaktu se
kush saksisht synohet me emnin Faran, po thuhet Mekja si tërsi. Ju e dini se në Mekke, haxhallar gjithsesi e din, por edhe haxhishe kanë qenë, një u kanë shpjeguar haxhallart. Në Mekke është një territor i fiksuar atje, mrena ti territorit ka një respekt veçantë i vend. Quhet haram. Rreth i fjalës haram. Fjala haram thot ndales. Ati mrena në të rrethin, në të krugën asaj, janë disa gjonat ndalume. Që janë të lejume, jashtë kufinit asaj, por janë ndalume në periudha të caktume. Kjo nuk është me rëndësi për temën tonë. Megjithse studiuesit kanë arritë me konstatu saksisht se për cilën kodër, cila kodër ka emrin Faran. A më sa është ndoshta ai veni ku është Mekja, po disa thonë se Faran është kodra në cilën pejgamberi alayhis salatu wasallam shka na musliman, në xhallarët e Zotit e di me emrin Xhebel, ku është një kodër aty quhet Hira. Një kodër në të cilën pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e kishte gjetë si strehimore për të pushu, për të meditu, për t'ju drejtu Allahu Gjellëshanu, për shkak se dhe ajë nuk dikesh ka me bo me poplën e Mekës. Zdikesh si me komuniku me atë njërës. Ma shkurt s'kisht e ambijen për ata. Edhe ish për caktu që ajë t'a gjej një vend strehim, qetësot, pushoj, t'ban i badet, t'i lutet në një farforme Allahu Gjellëshanu ashton si që kishin mërim simet t'u i transmituhën generatëve të maherëshme, e u përpiqke me e gjetën fen hanefije. Ato udhëzimet, mësimet e Ibrahimit a.s. shak shenë mujtë mu trasmetu në të formën gjekë. Edhe kitë se diket mirë, edhe kitë shka shkalipke se dike, atë shka shifke se dojke, kështën që ishtë në kriz, ishtë në problem për nga meri. Ndo shta, me emnin Faran që ka folë Musa a.s. mos anë që kjo kodra ku pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam me 27-in Ramazan u gradu, u ngrit në derejën e pejgamberit. Shka i momi ndaluar e përmejnë në thakate mu lënbija i vel mursalin, e vullës e pejgamberve. Prandaj, të folësh për kitë pejgamber, është zorë. Për arsye se do të me folë për jetën krejt, e është e mundër na me folë për gjithë jetën, është e pa mundër. Pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam nuk ka arterje, nuk ka proces, nuk ka segment, sa do që jetë i vogël e që nuk ka pejgamberi aty. Nuk ka. E të folësh për këtë fush, për këtë jetë, është e pa mundshme. Por na sonte, pasi që e falenderoj imamin dhe juve që ndat ku edhe herët tonë, ne do të përpiqemi zgjedhim disa segmente shkurtra. Vetëm për mësë me humb lidhjen që ka kemi të ngu shpirtërore me pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam. Kjo, ne a provokon të runën e dhe në këthen pak një histori për të parë pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam. Për pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam kanë folën njerëz të mëdhoj të botës. Kanë folë dashamir ti, por kanë folë edhe armiqtë e tij. Mirë, pa askund nuk kemi mund me gjetë helbet ndonjë element kund të keq për pejgamberin tonë. Edhe armiqt janë det, e kanë dëmtu, po. E kanë fy, po. E kanë maltretu, po. E kanë prek në pas, në familje, në shoqëri, e sidomos dhimbtën më të madhe e kishte kur ja prekshin umetin. Ati ishte shumë i prekshëm. Mirë, për kur kanë folë armisht për realitetin e pejgamberit, e kanë thonë vërtetën. E kanë thonë vërtetën. Imami e përmeni në fillim pak, edhe është e vërtetë. Shumë institucione sot botnore, shumë shkencëtarë të mëdhoj, insistojnë të ndikojnë të ato qarqet ku vendosin që t'i kthehen seriozisht praktikës, njërës, metodës, organizative të jetës e pejgamberit. Është fatbardhë ajo. Se ruzullit toksor është të vujtën prej budalakive njerëzve. Nuk e di sa ka lidhe ki komparacion shkë të tabajnë, po do të detyrohem me e përmen. Janë të moshës time edhe më të vjetër të në gjami, shkë e kanë përjetu një periudhë shumë të flisht e quajtër monizëm, komunizmi. Ju të rritë nuk e di në të periudhë,
Inshallah kur Allah nuk ja usel që edhe ju të jetoni në atë periudh, se ishte periudh kur neve na i mushin menën, na bindin se baballart i kemi majmuna. Në shkollë na thëshin, baba, na jemi majmun, dhe ke baba jam majmun, nana jemi majmun. E shka pritët për majmunit, dijet se shka pritët. Po pruni sistem, atër në atëko ishin vetëm një thmi, dhë thmi, tretin s'ta siguroj, që si farë palavra shbanshin që njerëzit distancohen. Shqeti maj madhë për nga populata, Kina, pruni një vendim, tha, nuk ka, tha, me pasën ma tepër se një thmi, vesh një. U përzin gjanët të cilët nuk ka shë drejta asë kuj mu u përzin atë punë. Po deshtën me trunin e shkurt vetin, dëbin një farë regullë që aletojnë punën. A ishin pavetdishëm se keq administrimi dhe keq menagjimi dhe keq planifikimi ndikon shumë shpejt ma vonë. Atë se këshin planifikuat punë. Se shumë zërë mi majtë thmit, mi rujtën e ma mirë ka nja, ka dje dikush hiq, e normalisht zërë familje, edhe këto është gabim ki përcaktim, por çdo familje ka qef me pas një gjallë në shpi. Sikur që vajzat qikët nuk blejnë, sikur që ata nuk janë transishme. E si cëllë ka një gjallë, si cëllë ka një gjallë, kretë ka një gjallë, u mush kina me gjemë. E sikur ven ku a mi shumë, ato njerëz mi bashku, mi martu, s'ka, me ka do të mi martu shti. E nuk paska. Po mirë, si e pranu këtë regullë, si, kush e planifikoj këtë punkështa, e se botë menë, se ku delë, ku e ka bishtin kjo puna. E shë janë shkriju, problem, serios. A tje e ma shumë, por dhe në disa vene këtu të na. Keqë menagjimi i punëve, largimi prej procive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në periudhën afat shkurte, duket se është i dobishëm, në afat mesëm dhe afat gjatë është katastrofë. Dhe ja, edhe shoqëria jonë sot balafaqohet me keq menaxhim, me keq planifikim të disa punëve. Këtë e përjetojmë me likur sot, jo, me fjalë. Shumë shkolla tha po thahen, po paksohet numri, nuk ka. Largë porosis për nga merit ku tha të na kehu të ka theru fe inni u bahi bikum el umem. Martohunin, shtohunin, se unë krenohëm juve në mesin e popojve tjerë, me shtimin e juve. Në shka fillu me bënë këto? Ska shtesa thminore, ha? A, me mirë së përbëm. Shteshka, shtethat për paksot shkolla, s'ka. Më pasaj edhe shkolla mesme nuk ka. Më pasaj edhe ushtria nuk ka. Më pasaj edhe policia nuk ka. Më pasaj edhe punëtor fabrik nuk ka. Më pasaj edhe njerë si përfaqja tokës nuk ka. Ata njëzit paksot kushton, ushtë. Kjo është si keq përdorim, mos respektim porosis për nga meri tonë, sallallahu alaihi wasallam. Unë për i preki këtë segmente, për të mund të mi krasu më pasaj me pjesë qera. Për deri sa nuk jemi këtë temun e që këto të të nali, këtë fjallë, për të nali na që ka u prezentu. Prandaj, për nga meri jonë, sallallahu alaihi wasallam, pra, në gjithë literaturën, komplet shkencë ka për studimin e jetës për nga meri të quajtur sire i nebëvije. Detarët islam e kanë përcjell historinë e këtij njeri, se ne nuk mundemi me gjetën term dhe fjalë më të mëdha për ta ngrit pejgamberin, na shmi thon gjigant, doktor, shkatdush thuj, të emën më të madh se Resulullah nuk mundish me gjetë. E kur e kanë pyet pejgamberin, ka thonë, e çish po ke qef na me thirr ti? Si tani knatësia, thoi Hoxha Fini, çish tani gjese me emnin? Tha, unë jam më i knaqë kërë më thoni Abdullah, robi Allahit të më thoni. Kja është knaqësia me modhe imja, robi Allahut. Ki robi Allahut, për neve Resulullah, Nebijullah, Allah Gjelleshanu vë Gjelle Gjelaluhu edhe emnin e ti e përmen librat më burimet e hershme. Më herët, që po lidhë me pikën me porosin e Musës, kur tha, është rakat fisair, që është ka ardhën koha, është Isa a.s. si përfaqët tokës, me misionin e ti si Resul, si dërgumi Allah Gjellëshanuhu. Pavarësisht të qertë e kanë deformu historinë ati, për neve Isa është njeri madhë, i zjedhën i Allahut,
e pranojmë për Resulullah, e pranojmë për Nebiullah, e pranojmë si njerë në dorën e të cilët janë realizu shumë mrekulli, shumë mugjize. Për neve është isë qëki. Dhe gjatë mandatit vetë, gjatë periudhës vetë, kryjës e misionit, koronën e ka lajmëru, thot, Isa a.s. gjemotit vetë, poplit vetë i gishtonën, jati i mimbad ismuhu Ahmed. Tha masmu, ka me ardhën një pengamer, i cilët të taket emin Ahmed, të beni Israelët, ose të ata paraprakish, para pengamerit tonë, sallallahu a.s. Aj ummet, e kishin njoftën ardhën e pengamerit fundit me emin Ahmed. Kurse familja vetë e Resulullahit, babgjyshi Abdul Muttalibi, ja kështë zgjedhën emin Muhammed. Por që në gjuhën arabe, ata shka e din gjuhën arabe, shumë mirë e din lidhja cila është Ahmed Muhammed. Kurse bota a që naltë, bota e melakeve, e njifshin Resulullahin me emin Mahmud. Që do thot i falenderu, i madhru. Bashkohanikët e vetë e kanë njoftë pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam si Ebu Bekri, Omeri, Uthmani, bashkohasit e vetë, se asë njerë si kanë tonë Muhammed. I thëshën Abul Qasim, të na nuk përdorën këto gjona, ati këto dikun përdorën, a më të Arab përdorën shumë këto forma, lagabe janë këto. Që shekam atë formën? Edhe e kanë qujtë Ebul Qasim kur të janë gjithësh ati emit të real që ka e kanë, kur janë gjithë në emën zekonisht e to, i thirin me nemnin e thmijës madhë që ka e kanë. Nëse e ka emnin Muhammed Jalimad, baba i Muhammedit i thojnë, Ebu Muhammed, që shë e kanë. Ebul Qasim i këshin thonë pengamerit thonë sallallahu aleyhi wasallam. E pengamerit tha, ma vonë, tha ju, thmijëve të ju, emnet e mi, lirisht në gjikja njënë. Allah gapin të jam, tha jo kur asë njëherë, se me Ebul Qasim, vetëm unë jam i vequmë, asë kuj qëtër. A Muhammed mirëne, Ahmed mirëne, Mahmud mirëne, Mahi mirëne, Hashir mirëne, se këtë janë 5 emnet e pengamerit tonë, sallallahu aleyhi sallam. Mirëni thërët, a këtë Allah gapin, tha jo, se vetëm unë, edhe në akhiret jam i vequmë me këtë veqori, me këtë specifik. Kuptohet, për Allah në gjallëshanë hu gjdo gjon e ka vleftën e vetë përëndaj dhe ka kriju. Gjdo gjon. Pavarësisht për neve disa gjona mund të këshia, për të Allah në gjallëshanë janë barat vlefshme, kryesat ati janë. Disa vende janë dalume. Mekja, Kutsi, Xhamia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë peshën më të madhe se sa çdo vend tjetër sipërfaqe tokës. Xhamit Allahu xhalleshanuhu, që të gjitha janë bujutullah, shtëpia Allahu xhalleshanuhu. Por çka vend që këtu, çka ka emrin mihrab, është i dalluar prej çdo kondeve tjera të xhamis. Edhe nëse dënë herë ju vend puna me anë xhami me fal nafile namaz, jeshta namazëve kur organizohet namazë me xhamat, më smirë të ashtë më falë që këtë vend që këtu. Gjdo distancë për këti veni, gjdo milimetrë shka largu është ma ndej, ashtë me vlerë me ullë të Allah Gjellëshanu. E kush ka drejt me orë që këtë vend këtoni, a i shka veni parë në xhami. E jo të në njerëzve mja u thi qafat të hesna për xhamat. Lako kryet në tonë, e trusë këtonë, dali i parë, jo. Eja i parë me regullë, po e meritonë. Edhe ai njëri pejgamberi thotë çka vën, çka shkon te xhamia, ka përmend për ditën e xhumo, por kjo është adresë ditë e xhumo, kurse kjo vlen më anon kuptim edhe për ditë të tjera. Thotë ai cili vën i parë në xhami, veç pse vën i parë në xhami, Allah ia llogarit atij çukur më pas prani deve kurban. A dini sa kushton një deve me çmimin e sotshëm në tregun e lirë? Mos folim për në saraj për çmimet e devës, po do të më shkuan ato vende që të na ska deve. Pa është shumë fish ma i shrenë se një hajvan i madhë të na këto. Ma i madhë se një hajvan i madhë të cilin na kemi këto. Allah Gjellëshanë të logarit cukur prerje, kur bonit të qëti, hajvanit madhë, vetë pëse ki ardi parin gjami. Me edukat, me respekt, me përkushtim, me dhikër në gojt Allah Gjellëshanë, me kok ullur, duke dit vetën fajtor se normalisht që të gjithë ne jemi të infektume ndë një loj
gjunohe. Prandaj do ta dish hallin tanë se i kje bërgj dikuj. Dhe me këto sjellë, me këtë moral, me këtë stil, kur të vesh të xhamia, Allah Gjellëshanu që problem në kuptimin e këti kurbanit, veç pëse ke ardhi parë në xhami, ta shë problem gjdo hapë që ka e kënë rru prej shpijes tonë. Ta shë problem gjdo, këtë të janë të kushtushme, nëse paguhen këto me mjetë e materialin dë njo, sun do të kishëm rikur kush, prandaj këto kanë vlerën e vetë. Shë që, pengameri jonë sallallahu alaihi wasallam, pra, është në kulmin e gjithë ti në pengamerve, që ka Allahu i kishte përgadit, i kishte ushtru, për mi prunë si për faqet tokës, me qenë të ndikushëm, me ditë me ju dhjeshë njerëzit, për arsye se njerëzit, njeri u shpesher, nuk është në gjendje me e zbulu se cila është në dobinë e ti. Ajo është, cko është hajri ti, nuk di me e bërë. Për arsye se ka shejtan, për arsye se ka situatë ndryshme dhe njeri u nuk është në gjendje me i kuptu gjitha gjonët, me i parashiku punët. Prandaj edhe vetë popli, pa dhe çdo ligj edhe shëriati islam, thotë fëmija kja është hala a xhami. Teri 20 vetë është hala a xhami. Për arsi se nuk ka arrit me fitu eksperiencë që me mund me organizu jetën ashtë si i ka hije. Dhe ne i thujme gjunë tonë a xhami. Me gjithë se këtë terë me a xhami sot kanë ndryshu. Teri 50 hala a xhami, pi thojnë. Halos mi di gjonët ke, e nuk e di më kur a i do të ka mundësi mi di gjonët. Normalisht se, si të i kalohen nivellet, datat, periudat, mosha është problem pasaj. De, si diri shpirejnit, anë zorë me hinëren. Kështë që kitë për nga merë, pra është ka na për e festojmë ardhen e ti në kitë dë njën, ka qenë a i shka se cilës punë për neve muslimanve në veçanti, kurse për gjithë njerëzimin në përgjithësi, kishte prunë regullat qarta. Të qarta në kuptimin mesatar. Se kishte maherët shëriate, kishte maherët udhëzime, mëzime, por ishin ekstreme, ishin trona. Erdhën do fe qera të cilët ne i qujmë pozitive, ne kemi bindjen tonë se Allahu në Kur'an ka thonë inna dina inda Allahi l'Islam, se fe e pranueshme e saktë Allahu xhallashanu është Islami dhe s'ka diskutim dhe as dyshim ta. Por megjithatë kemi një ajet tjetër kuranor që na i bën me dije neve muslimanëve se mund të keni rreth jush edhe të tjerë që nuk janë të bindës juve dhe thot lekum dinukum wal yadin. Dhe këtë vjene kjo punë, dhe thujnë ati në juve, ju qoftë, dhe feshe e kini, u ali e din, edhe unë e kam dinin teme, e kam fejnë teme. Ashtë universale në strukturën në saj vertikale, universale në strukturën në saj horizontale. Dhe kështu ashtë pranu, ashtë dëshmu islami, ashtë kaja pranu, dhe thëtë misioni për nga mërë sallallahu alaihi wasallam, e murë tretmanin islami, the universale në të cilën do t'i përfshin gjitha llojet e njerëzve. Dhe sot, nuk ka pik në ruzullin toksor që ka fjala la ilahi lallah nuk ka të nëpërtu. Nuk ka. Mund të ketë penges, organizim, nuk mund të ketë, sa duhet, mirë po që nuk ka ven në bot në të cilën nuk njivët islami ose që nuk ka shpërfajcuun, nuk është pranu islamin. Pra ndajnë për, si përfaqet tokës, kemi shumë musliman janë duku maltretu si pasoj e dhunës, e zulumit, e padrejtësit që ka bon ndaj muslimanve. Ashtë një qytetë me emnin Burë, Masedinë, edhe ato 100 herë janë ndrojnë emnin, janë të vujtë muslimanët. Askush prej organizatave botnore nuk e ngritë zonën me thonë za atje janë të terrorizu muslimanët. Muslimanë përgjësi janë më një telashe, jo pëse qëtë janë më të fuqishëm, po si rezultati asaj se ne meritojmë këtë denim se kemi e pat milëshua në atë nivelin e tempës të punës. Dhe sot jemi të i vujtë në lëshimët tona, gabimët tona, por edhe kjo nuk ka me zjatë gjatë, inshallah ka me morfun me porosi dhe me garantë, se në pejgamberi thonë sallallahu alaihi wasallam, se pa që ka dominu, ka me dominun si përfaqen e tokës. Deri në atë nivel, sa që edhe komponentet kontradiktore me zveti kanë më zbut. Në falni, u kime delin asë njerë familjës e në konë.
Ama thot ka me alkoha, kur aq miqasia ka mu afru, sa që nuk ka me ndiku ma ash, u ki nga të dhe djele, kanë mu bu njajt, se ka me pas paq. Ska që me ka me pas paq. Prandaj si rezultati asaj se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam erdhi si për faqen e tokës, ja filloj punës vet me një individ. Pasaj e boni dyshin, e treshin, e kështu me radhë për të përfundum pasaj në miliarda. Një periudhë kohore shumë shkurt, 23 vite. 23 vite mbjelli këtë bereqet hajri dhe të mirësis. Për t'jalon botës këtë mirë, për dekada, shekuj, deri në pa përfundim. Sa do që i shoqërit zhvillohen, mendojnë se kanë arrit kulmin e zhvillimit, në çdo aspekt, për ball kanë me pasën shkambin gjigant islamin, të pas zbulum shumë gjona. Sa do që i përpiqen, mendojnë se kanë arrit, prap kanë me gjithë kodër islamin, hala njerëzit nuk kanë arrit me i dëpërtuatje. Prandaj ne muslimant jetojmë në nënhijen e bereqetit të përkushtimit dhe të mësimeve të cilet me zel dhe përkushtimi transmitun generatat të tërën mesin e të cilve dhe ne sot jemi. Këto fjallë që e keni ndëgju për mu dhe prej shumë hoxalarve, obligim i juve është me i transmitu a që ku e keni ndëkimin ju, mas pakët e familit e juve, për bërë që keni. Bërq, këtë ngarkesh, ka ju do t'ja bërt në atinë të vladet të juve, ata do të ngarkoll të generata kjetër. Dhe kështon duke i shpalu, deri më rrinë të burime kje ku ka buru për herë të parë. Prandaj, si që thash, ashtë e pamush me pra, të folët për historin e madhe, të pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam, për ajo shka është më rëndësi se ne, ndështë edhe me pa dashë shpesh herë pejgamberin e kemi prezent, për nuk e dim se është isi e pejgamberit. Ja ndrojmë emnin ka njerë. Pa është mirë, mos ja ndrojmë emnin punëve të pejgamberit. Ti thujmë kja është sunet prej suneteve dhe me krenari dhe mburje të respektim. Jo kja është, që ka me të pi plakove, pse i me në qapë plakët? Lej plakët ratë. Thuj kja është sunet me krenari, se nuk i në humbje. Nuk dëmtohësh. Bile, do t'jesh krenar. Unë nuk e di se kur do t'me bëbollë. Jo, për edhe kje e mire, do t'a ketë një kufit drejtin, nuk do t'me t'i kalu kufit, por t'a thëm edhe një krasim tjetër, do t'a bajnë disa, sa për t'ju dhonë mundësi se cili për juve pasaj t'a ngacmonat vetën e vetë. Muslimant krenohen se e kanë pejgamberin më të mirë, se e kanë shëriatin më të mirë, se e kanë fen më të mirë, se e kanë kuronin më të mirë, ashtë e vërtet se jenë më të mirët. Mirë përshërot pyqe për këtë tineve më të mirëve, sa e të pasë hajrë ti? Qëfar hajrë i ka? Pse i e musliman ti, a asë gjonë për islamit nuk i e? Qëfar du bje ka? Qëfar hajrë i ka për asaj që ka ti e din shumë mirë islamin? Kur jemi në gjami e musliman, kur jemi të mevludi e musliman, kur del të pazari si e musliman, të darsma nuk i e musliman, të nga të resa nuk i e musliman, të livadhe nuk i e musliman, kur gjurë nuk i e musliman, kur komunikon nuk i e musliman, kur shkon shkollë nuk i e musliman, kur shkon spital nuk i e musliman, kur shkon aqes si e musliman, shkon deti si e musliman, shkon man, shka u bomen e ve. E kur jemi musliman, na edhe ku? Nëse është dhe si e musliman, e pësë është dhe si e musliman, për jeve shforë. Njën e nën majën e hunës balën kërkon, qëtëri balën hunën kërkon, qëtëri konë pa lidhje, qëtë shqeqesh një namaz, trishtu shumë, mu që u penga mërë, shënë e kam zëtë, shka jetë u bënë për të jetët namaz, ku e kim sugit, ku e kim orë? Biftan penga mërë, rejnë islamit, nënën qëtër thëtë unë jam musliman, o burra, o e musliman, si dohet? Ose distanco kusht ka lidhë to, u dha martë po, gjenja një vend më të mirë. Pikërisht që këto keq përdorimet tonët i kemi sjellë dam islamit dhe muslimanve. Ama këto gjëra shka janë? Këto janë pi pa kujdesis, pi mos vigilencë. Duke i marrën se cili ndurët e veta, duke me ndurë se unë vendosi, o burë se unë vendosi për shumë gjëra. Ka institucione shka vendosin. Së mund është ti mi mërë gërshante dhe me pre, ku të dush në islam?
Po dush të respektoj standarte para ti shke në konë. Se këtë dinë, tha, se ka pru një njërë. Po ti shekonë në rënë vesh një njërë për nga meris, dhëtë kishë pas nevoj me pas qokish, pse gjithë këtë telashe? Veç vetë, hecë. E dini ju se pejgamberi alayhiselatu wassalam në shumicën e rasteve kur e përdor njëri trunën e vet, shumicën e rasteve ka më pas se shumë shokë të pejgamberit janë qenë më të avancuar në disa aspekte se sa pejgamberi jon. Për shembull, kur ka bëu hijrat pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam të ziu në ullirit e ka pas. Gjithat nam dert frikë tut se si të mshehet, se si të shpëtoje asoj masakrës shka e këshim përgaditën i dhujtarët Kuresh. E këshim përgaditën me të vërtet, me e fut një histori, një masakrë që mu askush mas ati mës të mendoje me organizu dhe një far islami, dhe një far feja. Ashtu e këshim përgaditën. Pejgamberi jonë të lashen më të më dhe kishe si t'i shpëtoje saj prite, si këshim bo kurth për me dorë. E përgaditit të rejnin, historia thotë se dulë, pejgamberi amon me shumë mund. E kemi në tonë një farë Omeri, Omeri ibn al-Khattabi, ajo që i bajke gale, që, si dale natën, pa pik drekës ki shkuën, në qabi i theki më shlifi kërët të hunët, une po bajnë hijre, si dush me dalë të filanveni për, subhanallah. Për nga meri Allahot, ka të lashe si me dalë me frikë, Omeri njëri i rëndon, shkon me mburi dhe krenari dhe me potere, a dosh me në dhe kundër, ta, këtë telash a dosh, Omeri mu tut, e pejgamberi me dalë haptazi. Pejgamberi, ma i dash me Allahut, izolohet, mshehet, përpiqet gjenë kanalet të mundshme, Omeri me kërcnim, del. Po Omeri se kishtë e gale shumë, nëse eventualisht desh qatje dhe njërë dhe të diqë Omeri, a pejgamberi zgudzon me marë, si farë projektet gabushme. Pejgamberi ka me qenë shembull i njerëzimit, a çdo hap që e merë, do të mërë të sigurët, se diku që pasi e këshirë, e merat. Prandaj, pejgamberi, me këtë veprimtari, në mbjelli neve një dituri, një elmë, një shkencë, duke në thonë se ju muslimanët kras imanit fort që a kini në Allah në Gjellëshanuhu, do të ti merë një parasysh edhe shkaqet, faktorët, në këtë ditë dimnit. Allah ta ka dhonë menë në krye, thot, përgatit sistemin e ngrojës, se unë nuk vemet në zeti. Ta kam kriju atë, e kam kriju kitë, e kam bua atë, kombinë e këtë elemente, formoja ambientin të relaksushën për jetën tonë. Prandaj, ajo që ka është me më rëndësi, për më zgjeru shumë për historisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shumë libra janë shkruajt për këtë pejgamber. Shumë literatur kemi për këtë pejgamber. Jo vetëm që janë shkru, por edhe janë analizu thellë veprimet, fjalët, qëndrimet, strategjia, çdo gjë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E jo na është me e përzjet zëdhe në libër dojmë për me e lexu, me e mësuën. Për shka është me më rëndësi, pejgamberin pak do të me e lexu, mas shumë të do të me e përjetu, me jetu me ta. Me jetu me fjalët e këti, me jetu me strategjinë e ti, me parashikimet e ti, me urdhëreset e ti, me ndaleset e ti, se fundi i fundit, pavarësisht se nuk i kupton gjonët, po dobija është ti, mbetet të ti. Si ta përkrojmë për nga merin, ta kemi në jetën të në përdishme, jemi faqebardh, jemi fitimtar, dhe organizujmë jetën, ma pastaj, kur ti bënsh 60 vetë ti, dhe benë menë se mire pas ka pas, a më përfundoj dilë jotë. Ti përfundove, sa i mirë ka qenë. Prandaj i ftoj të gjithë muslimant, dashamirët, pavarësisht përpjekjeve që ka bëhet me a dhënë një imazh, një fotografi islamit ndryshe, ne nuk njohim islam të fabrikum dhe të prodhum prej dikujt tjetër, ne njohim islamin dhe mësimet e Resulullah sallallahu alaihi wasallam në mënyrë tradicionale, ashtu siç kemi ditën, me i transmetu, me i kuptu dhe me i prezentu, të njëjtën ne do ta bëjmë deri në ditën e kiametit inshallah. Unë ju falenderoj që patë durimin dhe më dhatë shansin që të fjalë ti prezantoj të ju. Njëkohësisht falenderoj edhe organizatorin për këtë organizim dhe lus Allahun xhallashanu ve xhallaxhalalu që ditën e kiametit jemi që të gjithë nën bajrakën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi taala rabbul alamin. Al-Fatiha.